A ka mundësi magjia ose mësyshi me të ba që njerëzit me të urrejt, thot për arsye se krejt më kanë inati edhe më urrejnë pa ju ba unë asgja. A ka mundësi, a s'ka mundësi, Allahu e di ma s'miri. Para se me kalu ti te kjo pika që me fillu me besu se mu po ma kanë inatin, mu po më urrejnë, mos kam unë magji, mos kam unë mësysh. Jo, mos kalo te kjo pikë. Njëherë nalu te vetja jote, mos jam unë tu ju bo diçka atyne. Sjelljet e mia mos janë të këqija. Edukata jame mos është në nivel jo të duhur. Unë mos kam naj ves që duhet me hek. Nëse vetë s'un ja qëllon, se njeriu zakonisht vetit ja bën rrafsh, thotë unë jam ma i miri, atëherë kalon te opsioni tjetër, shkon edhe rrin edhe qan hallin me dikon që përnime ta do të mirën. Përnime të njeh ty mirë, përnime është i drejtë, largpamës, besnik, etj, etj, etj. Edhe konsultohesh me ta. Një herë, dy, tri, e sheh që çdo sen është në rregull, tani mujna me bisedu, mujmë me bisedu. Dhe mundemi me qitë në tavolinë si rast, a mos ki naj sen mësysh ose magji, me të lexu një hoxhë Kuran. Ama jo të më thonë, tash unë bën budalla kina, sillu keq, bën idiotësi, masanej, po ma keni ju inati, mos kam unë magji, jo vlla jem, jo motra jeme. Kqyre njëherë problemin mrena vetes tane, e mos u muno me e gjujt fajin, me të parën tjetër kun. Allahu na përmirësoftë.